midis një partie demokratike të zbritur në fushën e betejës, vetëm me zjarrin dhe pasionin e shpirtit dhe misionin për t'i shërbyer qytetarëve dhe përballë me një kundështar i cili riktheu të gjitha praktikat dhe metodat e regjimit të përmbysur në vitin 1992. Për masat e asaj beteje janë patrekushme dhe të pambërthyeshme jo në një fjalim, po dhe në 10 fjalime. Por gjurmët e asaj beteje janë kudo. Spari janë angazhimin masiv të bashkëqytetarëve tuaj në Fier, Mallakastër, Roskovec, në Patos, në Lushnje, në Divjak, të cilët kërkuan dhe morën nga ne, nga Partia Demokratike, nga ekipi ynë, nga gjithë ju, nga ta mirë atje që nuk ndodhen sot këtu, po që ishin natë ditë me ju, në çdo pjesë të betejës, shpresën, besimin, se ndryshimi është i mundur. Dhe shprehen atë me numra nga më të mëdhejt që ka njohur ndonjëherë ky qark në 30 vite pluralizëm. Pa diskutim, pritshmëritë tona ishin më të larta. Pa diskutim, tmerri kundështarit ishte në përmasat më të larta që ka pasur ndonjëherë. Dhe kjo është arsyeja sepse betejës tonë qytetare dhe europiane, me program, me ide, me zgjidhje, e cila preku çdo stres, çdo grup interesi, çdo mosh, në çdo cep të qarku dhe gjithë Shqipërisë, Edi Rama dhe regjimi i tij ju përgjigj me shitblerje masive votash, me shkelje flagrante dhe kriminale të kodit zgjedhor